Këtë të diel, kisha ortodokse I referohet raportit që kryojmë me njerëzit e tjerë dhe se si duhet të kryojmë këtë raport. E për të bërë më qartë, këtë të diel sillet një ngjarje që tregon Jezu Krishti, ku një huadhënës kërkon t'i kthej borxhin huamarrësit të tij, I cili lutet t'ia fal sepse nuk ka të paguaj, e ai I fal plot 10.000 taulanda, e cila mund të përkufizohet me një vlerë jashtëzakonisht të madhe. Ndërsa huamarrësit që ju fal borxhi takohet me një person që I kishte borxh shumë herë më pak se sa ai I kishte atij të parit, por ky jo vetëm që nuk ia fal, por e holli në burg derisa t'ia lajë detyrimin. Kjo tentative e tij bëhet për një borxh I cili nuk kalon kufijtë e një dite pune. Kështu vendosur midis dy sasive të borxheve dhe reagimit të çdo njërit prej huadhënësve, bëhet I qartë jo vetëm reagimi, por edhe karakteri I çdo personi. Marrëdhënia njerëzore zhvillohet brenda jetës, e cila përmban marrëdhënie tregtare, monetare, politike, etike, ekonomike, fetare, shoqërore, familjare e të tjerë. Por kurseci të gjitha këto të jenë mbizotruese të jetës së njeriut. Pra, e mira materiale nuk duhet të bëhet mbizotruese e marrëdhënies njerëzore, pasi marrëdhënien do ta themelojë ose zhvillojë në interesin monetar apo tregtar dhe nuk mund të zhvillohet në një marrëdhënie sakrifice, falje, mirëkuptimi dhe dashurie. Kështu, çdo lëvizje e marrëdhënies ka një çmim, e përpasoj marrëdhënia shndërrohet në një shkëmbim vlerash monetare. Marrëdhënia është një shkëmbim midis dhënies dhe marrjes së faljes. Në qoftë se kërkimi dhe marrja e faljes sundon mbi dhënien e faljes, atëherë njeriu humbet nocionin e shikimit dhe vlerësimit të personit tjetër. Kështu ai kthehet në një person në pamje të parë I zakonshëm, por në thellësinë e tij ka dhe shpreh përfitimin mbi personin tjetër. Kështu ai shpejt harron faljen e marrë nga të tjerët, vlerësimin e të tjerëve dhe shndërrohet në një person të dhunshëm për të marrë borxhin I cili në raport me atë që të tjerët I kanë falur ishte I papërfillshëm. Qëndrime të tilla e kufizojnë zhvillimin e shoqërisë njerëzore, pasi marrëdhëniet nuk zhvillohen drejt, dhe kur ato nuk zhvillohen drejt, pasojat janë negative. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik sapo kanë kremtuar ditën e ngritjes në qiell të Marisë së Virgjër, nënës së Krishtit. Të ngriturit e Marisë së Virgjër në qiell është një dogmë mariologjike në Kishën Katolike. Piu I 12, në ditën e të gjithë shenjtorëve në vitin 1950, gjatë kremtimit të meshës në mënyrë solemn në shpalli, se hyjlindësia e pamëkat, Maria gjithmonë e Virgjër, në fund të jetës së saj toksore ka qenë ngritur me trupe me shpirt në lumturinë qiellore. Me këtë akt, Piu I 12 ka shpallur dogmën e re, të katërtën për zonjën e bekuar. Kjo e vërtetë e besimit të krishterë katolik ngërthen në vete jo vetëm të vërtetën për Marinë, por edhe të vërtetën për Jezu Krishtin, sepse dëshmon thelbin e fesë, ngjalljen e Jezu Krishtit. Kështu, të ngriturit e zonjës së bekuar është siguri e gëzueshme dhe shpresdhënëse se të bashkuar me zonjën në fe dhe lutje do të vijë ringjallja për të takuar me Krishtin e ringjallur në qiell. Besimtarët e krishterë gjithmonë kanë besuar se nëna e Jezu Krishtit dhe nëna jonë qiellore në çastin e vdekjes ka qenë lumturisht e ngritur në qiell te biri I vetë.